Me syrin e majtë mbyllur dhe të nxirr, 28-vjeçaria Marildo Hoxha denoncon se në këtë gjendje ka bërë një efektiv i policisë së Lushnjës. Ço as numra s'kishin asgjë, thjesht me uniforma. Ishim me një furgon. Dy ditë pas ngjarjes i riu tregtar Perimesh u rikthye në rotondën e Savrës për të treguar publikisht variantin e tij për dhunën e pretenduar policore. Bie telefoni tha, para se të godiste. Unë s'ja dhash telefonin. Ai filloi me goditur xhamin e kishit hapur në qukra këtij. 28-vjeçari nga Berati pretendon se arsye vetme pse u dhunua ishte fakti se ai po bënte një video live në rrjetet sociale. Ata ja saroi vetëm telefonin im pse ishte live i vendosur dhe po i filmoja unë ata. Amarildo Hoxha kundërshton deklaratën e policisë së Fierit që në reagimin e parë pas denoncimit të dhunës, tha se 28-vjeçari refuzoi të jap dokumentet e identifikimit duke fyer dhe kanosur për jetën efektivët e policisë. Po, ja kam dhënë gjitha dhe i kam ajtu gjitha ndorë, i ato dokumenta i kam ajtu me vete, gjitha ndorë. Ja ku i keni kamrat, gjitha i apni, qofë se janë fajtor, dhvinë këtu të balafëqon me mua. Sjellja efektive të policisë Lushnjës po hetohet nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat në policinë e shtetit, të cilët kanë marrë dhe deklarimet e denoncuesit. Unë kërkoj nga shteti drejtësi asgjim shumë. Edhe Prokuroria e Lushnjës ka nisur një hetim për dhunën e pretenduar policore pas denoncimit të 28-vjeçarit, i cili nga ana tjetër është kallëzuar dhe nga efektivët e policisë së shtetit.